Drejtori i policisë e qarku të shkodrës Shaban Negji ka mbajtu një konferencë për shtyp lidur me detajet e reja për aksionin antikanabis në marsin e dugajinit. Gjatë fjales e ti, Negji bëri ditur së është bërë i mundur, arestimi i shtetasit të kërkuar Fatmir Shpati, 25 vjeq, banuës në Grud, i dyshuar si autori organizimit dhe sulmit, ku goditën marmë zjari, helikopteri u shtris dhe i policisë e shtetit. Arestimin e shtetasit të kërkuar Fatmir Zef Shpati, 25 vjeq, banuës në grud e re komuna rëthina shkodës. Arestimi këti shtetës i shtetës si është bërë parasyje se dëshohët si autori organizimit të sulmit ku goditën me armë zjarri, helikopteri u dhe i policisë së shtetit. Nga përmëtaria dhe i në tanë një ka rezultuar se kështë tjetës është të kultivus i disa parcelave me bimë narkotike në zonën e fshatit pull të azësuar nga na jonë. Ky është arestimi i tret në operacionin në Dugajin, mes cilve, dy janë pjesë e grupit të zjarë që goditën dy helikopterët e përfshirë në operacion. Njëri Ministrisë Mbrojtjes, dhe tjetër i Ministrisë se Bronshme i cili është rëzuar në tok gjatë ditës e dy të operacionit. është dërzuar në polici, palë dushku në të betë në fshatin plant të komunës pult, aja akuzohet për veprat penale kundërstimi punojësve të policis, mbajtje pale e tarnve dhe municioneve luftarake dhe kultivim të lëndve narkotike. Po ashtu në prangat policis, ka rënë dhe John Bungu, 52 vjeqë, krye plaki i fshatit plant të komunës pult, e akuzuar për veprën penale të moskalzimit të krimit dhe është të dëtyrës, pasi nuk ka njoftuar në organet shtetërore për kultivimin e bimve narkotike. Gjithashtu, ne gji i bërit ditur se nga strukturat e drejtorisë e policisë e qarku të shkodrus në bashkëpunim e forcat e fënëshës dhe ato renea dhe e koordinimin me strukturat drejtuese drejtërisë e përgjishmet policisë e shtetit, jo anas gjësuar njësasi e konsiderushme e bimve narkotike duke analizuar aksionin e këtyre ditve. Lidhu me operacionin policior të organizuar nga strukturat e drejtërisë policisë qarku të shkodrë në bashkëpunim e forcat e fënëshës dhe ato dhe koordinime e struktura të drejtuese të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, ju bëjmë me dije se gjatë ditës së sotme janë azhësuar deri më tani 13000 rrënjë bim narkotike kanabis ativa. Të identifikuara në zonën e komunës Pult, në fshatat Bujt, Bruçaj, Likaj dhe Gjan. Vetëm në këto ditë Në këto 6 ditë, në operacionin policor janë azësuar në zonën e Dugagjinit 99.960 rrënjë bim narkotike kanabis ativa. Nërka që krye polici i shkodrës, ne gji njoftoj se gjatë kontrolë të ushtruar nga policia stan në jëstan baktish në zonën e komunës së pultit, gjithashtu janë zbuluar dhe sekuestruar në e provës materiale dhe tre armë zjarri. Këto armë janë dërguar për egzaminimet më të ishme në elaboratorin qëndror kriminalistik në Tiranë.